por nuk është e mjaftueshme, duhet me bo ma tepër. Duhet me bo ma tepër, e kjo ma tepër vjen të politikat qeveritare, jo veç me majt ligjerata, po unë për ju thom, emancipimi ma i shpejti mundshëm është nëse gratë i kanë paret e veta, më falin që po shprehem kështu. Definitivist. Pavarësia ekonomike. Qysh bëhet kjo pavarësi ekonomike në rrethonat tonat, në rrethonat që ekzistojnë, jo me imagjinu rrethonat. Nëse na kemi me mri një numër të madh grave me punësu prej shtëpisë, ju thash edhe një herë, me bo një çantë, me prodhime të qumshtit, po me ja ble, me pas garantu me blemjen. Me ta shiku pronën mbi gjitha. Këto që kemi deri tash, me ligje kemi. Qysh me e bo këtë punë, qysh me i nxit kompanit me ju dhënë rrogën grave në shtëpi. Tu ja hek tatimin në pagë. Dikur thot qysh po hek tatime, po çat tatim na semi tu e marr kështu ashtu, se s'jam të punu ato. E heqim tatimin pagën që kam ja dhënë një grus që punon në shtëpi, e që kam me mujt me i fitu 6.000 euro plus në vit, nuk kam me pagu tatim për atë pagë. Shembu ta marrim. Ka dhe shembuj tjerë që i kemi të shtjelluar, po unë po ju jap një, që është politikë konkrete qeveritare. Çka kemi me bona? Ose te çështja e TVSH-s. Fix eksakt jam ty tregu konkretisht. Pas një vendimi të qeverisë, ose një rregullore, ose një ligji që mundet me zgjat 3 muaj, mrena natës, 100.000 biznese mikro të vogla dhe të mesme, që janë biznese familjare ku mujnë me punu burri e gruaja, ose baba, djali, ose nona vajza, kanë me pas 3 fish ma shumë pare në bankë. 3 fish, me një vendim. Këto janë vendimet që unë po du me i marë për mi zhvillu Kosovën. Edhe nuk jam të folë për qielli, nuk jam të premtu hekurudhën Gjilan, e mi alon autostradën qashtu, nuk jam, po konkret për ju të regoj cilat janë politikat qeveritare